Kjo flisja për librin tim me poezi që është njëri nga botimet e dyta në këtë zhanër, në lirik, titullohet Qielli në Qeli, dhe është një libër që ka marrë pjesë nga jeta ime, por jo vetëm personale. Unë aty jam një nën kushdo, jam një femër, jam një grua, jam një bi, edhe ndjesit të tilla që janë i gjenë kushdo në libër dhe kushdo gjenë vetë vetën aty. A është vërtet se poeti ka ato ndjesit e veçanta të ndryshme nga pjesa tjetër e njerëzve, ndjesit të cilat e çojnë edhe në letrën e bardhë, në letrën e cilët shkruhet në të zezë, e gjitha jo poezi pasaj që kthehet në një vlerë më pas? Poeti është njëri si gjithë të tjerët, ndoshta. Por e veçanta e poetit është ajo që gjithçka e shikon me një sy më thellë, e ndjen në ndjesi akoma më të thella. Edhe nuk është poeti që ulet e shkruan poezin. Është ajo poezia që e bën poetin të ulet ta shkruaj atë. Janë ndoshta vetëm një çast i vetëm mund të bëj poezin, por ndoshta edhe një jetë e tërë mund të jetë një poezi e vetme. Pse ky titull? Ju në fakt e cilësoni shumë bukur Qielli në Qeli. Janë dy emra specifikisht të ngjashëm në rim, por të kundërt në domethënien e tyre. Si do ta shpjegoni ju? Në fakt është e figurshme Qielli në Qeli. Qiellin absolutisht nuk mund ta fusësh në Qeli. Ai është aq pa kufi, aq pa anë, por për ta larguar nga vetja atë pamundësi ose atë mungesë lirie për ta, si ta them, për ta pasur unë Qiellin. Dhe nuk them që jam unë në Qeli, por për mua është Qielli në Qeli, është i paarritshëm, sepse një nga dëshirat e mia ose një nga pasionet e mia që në vogli kam qenë të bëhem aviatore. Pastaj e dyta ishte poezia, dhe për mua poezia është një hapësirë e pa anë, mund ta krahasoj ose mund ta quaj një qiell. Në fakt, si gjendet poezia midis një qielli dhe një qelie? Si shkon ajo, do më thënë, ku reket më shumë, tek një qeli pastra, apo tek një qeli e erët dhe mbyllur? Thash tek qeli, sepse qeli njërë është pa kufi dhe pa, ashtu është dhe poezia. Qeli i vjeshtës është i ngarkuar, me re, me reshje, ashtu është dhe poezia, kur ajo për cilë në djesit e trishtimit e dhimbjes. Qeli është edhe aji që zbraz edhe rufet, ato që janë dhimbje që na godasin neve shpesher në shpirt. Edhe prandaj unë e quaj Qiellin poezia ime. Për të qenë më afër lexuesit, një poezi të librit do ta lexoj, që i përshtatet prap edhe Qiellit, siç thash unë edhe titullit. Ndërsa probleme sociale, ato probleme shoqërore kryesisht që prekin femrën, edhe janë në projektin e ardhshëm. Janë disa poezi që janë pikërisht për dhëmbjen e një shpirti të lënduar, sidomos të femrës, ose adoleshente, ose nën, ose grua, dhe ato do të jenë në projekt në një libër të ardhshëm. Ju do të na lexoni një prej poezive përmbajtëse në këtë libër? Mbretëria e qellit. Hapi krahët. Ju dua era që frimoni pyje, fusha dete e njerës. Ju dua re që mbart një madhe mërgjëntarësh. Ju dua pikla shiu që toka ju përthith. Ju dua vezullime agimesh që qelë një mbisy. Ju dua flakërimet e përëndimeve të zjartë. Ju dua kaltërsi të bekuara pa kufi, pa anë. Rilindin ditët e mija të djelta. Jam këtu, në në ty mbretëri qelore, të të pikturoj pa vdekësinë.